Deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani u shoqërua mbrëmjen e së premtes në mjediset e burgut Fierit, aty ku do të vuajë dënimin me një vit. Para dorëzimit në policinë e Tiranës, ai deklaroi se sakrifikoi lirinë për të vërtetën. Grupi parlamentari i Partisë Demokratike u tëroq nga vendimi për të ngujuar në Selim Blu për të mos lejuar arrestimin e deputetit Saljani, por vendosi të ndërpres çdo marrëdhënie normale me majorancën në parlament. Kryeministri Edi Rama mbajti fjalën e tij në asamblenë e OKB-s ku tha se Shqipëria është provë gjallë e transformimit rinjësor të mirëqeverisjes. Ai theksoi se Kosova është pjesë e pandashme e realitetit ndërkombëtar dhe nuk mund të mbahet peng nga askush. Kreu i qeverisë izraelite Benjamin Netanyahu është pritur me protesta gjatë fjalës tij në sallën e asamblesë përgjithshme në OKB. Ndërkohë Izraeli kreu një sulm masiv në Beirut, nga i cili u vran 2 persona dhe u plagosën afro 80 të tjerë. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka thotë se beson te kualifikimin në botërorin e Amerikës Veriut. Në një intervistë për televizionin Klana i flet dhe për planin për zhvilluar Europianin në të rinjve bashkë me Serbinë. Zonja dhe zotërimi mbrëma, mirë se erdhët këtu në televizionin Klan. Ky është edicioni i fundit i lajmeve, ku si çdo mbrëmje do të bëjmë një përmbledhje të ngjarjeve kryesore të ditës së sotme. Ish deputeti demokrat Saljani është vedorzuar pas ditën e sotme në policinë e Tiranës dhe më pas ai është nisur drejt burgut Fierit, ku do të vuajë dhe dënimin e dhënë nga gjykata një vit heqelirie. Policia nuk humbi kohë dhe rreth 3 orë pas vedorëzimit në drejtorinë e Tiranës e shoqëroi deputetin Ervin Saljani në burgun e Fierit, aty ku do të vuajë dënimin me një vit të dhënë nga gjykata e apelit për kallëzim të rrem. Pak pas orës 20 të mbrëmjes, makina me të cilën udhëtonte Saljani mbërriti në ambientet e burgut, ndërsa në hyrje të tij ndodhi vetëm deputeti demokrat Luan Baçi, i cili kishte dalë për ta mbështetur. Deputeti i Partisë Demokratike i dënuar politikisht nga kjo majorancë dhe nga ky kryeministër. Saljani vendosi të mos i shmangej vendimin të gjykatës dhe të qëndronte deri në fund denoncimit të bërë 6 vite më parë. Gazelia e Partisë Demokratike teksa u nis për të dorëzuar në polici theksoi se betejën me regjimin do ta bëj edhe nga qelia. Do të jetë një betejë që shpresoj të frymëzoj të gjithë qytetarët. Ne vendosim sakrificën, qoftë kjo edhe duke sakrifikuar lirin për të thënë të vërtetën, sepse e vërteta nuk ka çmim dhe e vërteta në fund do triumfoj, ashtu si do triumfoj edhe opozita. Në hyrje të drejtorisë së policisë Saljanin e prisin dhjetra simpatizant demokrat, pavarësisht se Partia Demokratike nuk pati thirrur këtu bime. Edhe nga këtu ai theksoi se lufta kundër pushtetit ka sakrificat e veta. Në përballje me regjimin, gjithse cili merkos do të veta, ne do të çmontojmë banditët dhe dita e demokratëve që ata do vi. Më njëherë pas kësaj deklarate, Saljani u përshëndet me mbështetjen e Partisë Demokratike dhe u vedorëzua në ambientet e policisë së Tiranës. Më herët Saljani në një konferencë për mediat bëri të ditur se së bashku me kryetarin e grupit parlamentar kishin firmosur një kërkesë padi drejtuar SPAK-ut, për hetim pasuror ndaj ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafajt, ndërsa paralajmëroi se do të ketë një tjetër kallëzim penal, këtë herë në emër të Partisë Demokratike kundër kryeministrit Edi Rama, për manipulim të provave në procesin që solli dënimin e tij me burg. Për dënimin e Saljanit ka reaguar përsëri kryeministri Edi Rama. Kryeministri Edi Rama është i bindur se jo vetëm për të, por edhe për të gjithë qytetarët e ndershëm, dënimi i deputetit Ervin Saljani është një lajm i mirë që i shërben së vërtetës. Në një tjetër reagim nga New Yorku, kreu i qeverisë thotë se faktet e argumentet duan punë aftësi të tjera nga aftësia për të shpifur, që sipas tij shkon për shtat çdo humbsi në betejën politike. Nuk ka asnjë diskutim se për çdo njeri normal që meriton të informohet lirisht për faktet dhe të ketë mundësinë ta ndjekë jetën publike e politike pa u marrë zvarr në përlumin të llumit të shpifjeve e sherrëve me libër shtëpie, vendimi i dieshëm i gjykatës ishte një lajm i shumë pritur pozitiv. Pavarësisht se deputeti Saljani u vedorëzua për të vuajtur dënimin e dhënë, Rama në reagimin e tij thotë se kundërvënia ndaj vendimit të gjykatës tregon dallimin mes socialistëve dhe demokratëve.
Heroizmi një krijues i rrethanash të rreme për të sulmuar publikisht një kundërshtar politik, duke çoroditur me muajt e tërë opinionin publik me një fushat të egër shpifjesh përmes telenovelës Babale, si dhe kundërvënja me egërsi ndaj një vendimi gjykate të formës së prerë që bazohet në ligjin kundër veprës penale të kallëzimit të rrem, flet shumë qartë për dallimin mes dy botëve që ndajnë shumicën e Shqipërisë me mbretërinë e shpifaragve nën pengjeren e katit të 8 të Pakicës. Duke u ndalur tek vepra për të cilën Saljani u dënua kreu i qeverisë, ose nuk bëhet fjalë vetëm për një shpifje, por për sa imri një historie për të dëmtuar diku tjetër. Viktimizimi një të dënuari për një vepër të turpshme, e cila mund të konsiderohet kryevepra e turpit të mbretërisë së shpifaragve, sepse nuk ishte thjesht një shpifje, si miliona shpifje që janë thënë e shkruar në këto 34 vjet liri shprehjeje, po ishte një fabrikim i tërë, një film i kinostudios së Shqupit me aktore me producent të përkushtuar për të bërë keq, tregon se sa poshtë ka rënë niveli i kuptimit të botës sonë mediatike për peshën e rënd të shpifjes në jetën e një shoqërie. Kreu i qeverisë thotë se jo më kot shpifja konsiderohet në të gjithë librat e shenjtë si një mëkat gati i barabartë me vrasjen e tjetrit. Ndaj i sigurt se gjykata ka bërë drejtësi, Rama i kujton opozitës se sa larg realitetit është dhe se e meriton plotësisht vendimin e hidhur që sipas tij populli do i jap në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sa ka që grupi parlamentari i Partisë Demokratike ka vendosur të ndërpresë çdo marrëdhënie normale me majorancën si reagim ndaj burgosjes së Saljanit. Pjesë e këtij reagimi është rikthimi i bllokimit punimeve në kuvend. Grupi në mënyrë unanime sugjeroi ngujimin pa afat dhe pa ndërprerje të gjithë deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Pavarësisht vendimit unison të grupit parlamentar për të mos njohur atë që e quajnë vendim politik të Edi Ramës, vetë Ervin Saljani ka dalë kundër kolegëve të tij, duke u mbajtur deklaratave se do të përballej me atë që e quajnë regjim dhe do të vetë dorëzohej për të pranuar vuajtjen e dënimit. Në këtë rast ne jemi të detyruar të respektojmë vendimin personal të deputetit Ervin Saljani. Por pas burgosjes së Saljanit, demokratët kanë vendosur të rikthehen bllokimit të parlamentit. Nga ky moment nuk ka për të patur asnjë marrëdhënie normale institucionale me shumicën. Kërkesat e Partisë Demokratike është rikthimi i kushtetutshmërisë në vend, lirimi i çdo burgosuri politik. Sipas kryetarit të grupit parlamentar demokrat, përveç Edi Ramës, për të cilin do të nisin protestat masive në 6 tetor për ta rrëzuar nga pushteti, Selia Blu nga dita e djeshme ka shpallur armiq dhe tre gjyqtarët e gjykatës së apelit që dhanë vendimin e dënimit me një vit burg për kallëzim të rrem. Secili prej tyre nga sot është armik i Partisë Demokratike të Shqipërisë dhe do trajtohet si pjesë e organizatës kriminale që drejtohet nga Edi Rama. Demokratët vuajtjen e dënimit të padrejtë sipas tyre ja njohin si sakrificë në emër të luftës kundër krimit të organizuar të lidhur me pushtetin e Edi Ramës, kolegu të tyre, aq shumë sa sot ndjehen të gjithë Ervin Saljani. Sot jemi të gjithë Ervin Saljani, pas një diskutim. Themi tek kryeministri Edi Rama, i cili ka mbajtur fjalën e tij në OKB ku tha se Shqipëria është provë gjallë e transformimit rrënjësor të mirëqeverisjes. Ai theksoi se Kosova është pjesë e pandashme e realitetit ndërkombëtar dhe nuk mund të mbahet peng nga askush. Në emër të Shqipërisë, kryeministri Edi Rama në fjalën e tij në asamblenë e përgjithshme të OKB-s kërkoi që Republika jonë si motër e Kosovës të mos mbahet peng nga askush. Our brotherly Republic of Kosova. Kosova është tashmë pjesë e pandashme e realitetit ndërkombëtar, një antare aspirante e komunitetit euroatlantik dhe nuk duhet të mbahet peng nga askush me pretendime dhe justifikime të rreme, duke nisur nga grupi i 5 shteteve antare të BE-s që ende nuk e njohin. Ndërsa i përmendi Shqipërinë si shembull tolerancë, Rama tha se solidariteti dhe bashkëpunimi është boshti i politikës në rajonin e Ballkanit Perëndimor, dhe për këtë solli si shembull marrëveshjen me Italinë për emigrantët. Meanwhile, instead of just talking, në vend që thjesht të flisnim, u përpoqëm të vepronim, pa pretenduar se do të zgjidhnim problemin e madh të migracionit në Europë, po nga ana tjetër nuk qëndruam duar lidhur. Në sy të udhëheqësve nga mbar bota, kryeministri Rama tha se Shqipëria është shembull i transformimit të mirëqeverisjes. Albania is inventis. Shqipëria është provë gjallë transformimit rrënjësor të praktikave të mendësisë së mirëqeverisjes. Shërbimet tona janë tashmë 95% pa letër dhe digitalizimi i aksesit dhe shërbimeve ka tkurur korrupsionin, informalitetin dhe mosbesimin në institucione. Në fjalën e tij Rama po ashtu i bëri thirrje Rusisë që të ndalë sulmet ndaj Ukrainës.
Kryeministri Edi Rama dhe bashkëshortja e tij Linda Rama janë takuar pas ditën e djeshme me presidentin e Shteteve të Bashkuara Joe Biden dhe zonjën e parë në New York. Takimi është pjesë e pritjes tradicionale që kreu i Shtëpisë së Bardhë bën çdo vit me gjithë liderët që marrin pjesë në asamblenë e përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Foton e rastit e ka postuar vetë kryeministri Rama në rrjetet sociale. Gjatë takimeve të zhvilluara në kuadër të javës nivelit të lartë të asamblesë përgjithshme të Kombeve të Bashkuara, Shqipëria si vend kryesues i procesit bashkëpunimit të Evropës Jugendore dhe nismës së Evropës Qendrore rikonfirmoi angazhimin e saj për të përshpejtuar procesin e integrimit evropian për vendet aspirante. Në fjalën e tij, ministri i Jashtëm Igli Hasani vuri theksin tek rëndësia e bashkëpunimit rajonal dhe shfrytëzimi i potencialit të përbashkët për të arritur zhvillimin ekonomik dhe sigurimin e një të ardhme më të begat për qytetarët e rajonit. Pjesë e paneleve të OKB-së është bërë dhe kryebashkiaku i Tiranës Erjon Velia i thotë se kryeqyteti do të vijojë në mbjelljen e pemëve dhe hapësirat pedonale. Tirana është bërë pjesë e panelit të OKB-së për zhvillimin e qëndrueshëm të qyteteve në New York. I pranishëm në aktivitet, kryebashkiaku Erjon Velia i tha se Tirana do të vijojë të investojë te mbjellja e pemëve, korsitë e biçikletave dhe hapësirat pedonale. Është një privilegj i jashtëzakonshëm që shembullin e Tiranës të mund ta ndajmë me të tjerë. Tirana nuk është perfekte, po pemët që janë mbjell, korsitë e biçikletave, hapësirat pedonale kanë kontribuar te që Tirana të quhet një vend që po zhvillohet. Duke u ndalur te takimet që zhvilloi së bashku me kryeministrin Rama me shqiptarët në New York, kryebashkiaku i Tiranës tha se u vlerësua mbajtja e premtimit për të mundësuar votën e diasporës. Si impresionuar nga mënyra se si gjithë komuniteti i shqiptarëve në Shtetet Bashkuara të Amerikës takimin me kryeministrin, po dhe takimet tjera më të vogla ka shprehur mbështetjen për atë vendim të jashtëzakonshëm të shumicës tonë për të mbështetur votën e emigrantëve. Velia i bëri të ditur edhe tre projekte të reja që janë ndakordsuar me kryetarin e bordit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim, Michael Grenoff, që kanë të bëjnë me krijimin e shtigjeve që lidhin Parkun e Farkës me atë artificial, Shkollën 42 të Parisit dhe qendra amerikane Plug and Play. Policia e Fierit ka vënë në pranga kreshnik Gashin, i akuzuar si përfshirë në një vrasje në këtë qytet në vitin 2023. Policia e Fierit arrestoi kreshnik Gashin, i akuzuar si bashkëpunëtor në vrasjen e Elton Javorit në Fier në dhjetor të 2023-shit. Në kërkim për këtë ngjarje vijon të jetë vëllai i tij, Agim Gashi, që konsiderohet nga hetuesit si autori kryesor që ka qelluar me armëzjarrin ndaj 41 vjeçarit. Mesditën e 7 dhjetorit 2023, Agim e kreshnik Gashi, duke lëvizur me një makinë tip Mercedes-Benz, janë hasur me Elton Javorin pak metra larg shtëpisë së këtij të fundit. Fillimisht ata kanë debatuar me njëri tjetrin nga makina në makinë, siç duket edhe në pamjet e kamerave të sigurisë, dhe më pas konflikti ka përshkallëzuar. Nga hetimet ka rezultuar se fillimisht është qelluar nga sedilja e pasagjerit të makinës tip Benz ku lëviznin dy vëllezrit Gashi. Një konflikt për motive të dobta mes Agim Gashit dhe viktimës Erjon Javorit, që në të shkuarën kanë patur marrëdhënie të ngushtë shoqërore, dyshohet se u bë shkak i ngjarjes së rëndë. Gjithashtu hetuesit konfirmuan se në këtë ngjarje pati shkëmbim zjarri, pasi edhe viktima ka qelluar me armë. Policia e Kosovës ka kapur një sasi parajafro 1 tonë kanabis sativa. Gjatë operacionit është arrestuar edhe një shtetas shqiptar, ndërsa janë shpallur në kërkim disa të tjerë. Mbi 1 tonë drogë me vlerë rreth 5 milionë euro është sekuestruar në rajonin e Duka Gjinit nga policia e Kosovës. Droga e llojit kanabis sativa ishte mbjell në një zonë malore, aty ku një pjesë edhe po thahej. Ky lloj i narkotikëve këtu prapa meje ishte në fazën përfundimtare të përpunimit, ndërsa dyshohet se destinacion përfundimtar kishte tregun ndërkombëtar, konkretisht atë evropian. Deri më tani për drogën i gjetur në fshatrat Kliçin dhe Sfer, këtë pjesë është vënë pranë nga një shtetas shqiptar. Po shtetas i Shqipërisë, i cili ka qenë në cilësin e punëtorit apo organizatorit punës këto në vendin ku është bërë kultivimi, kemi edhe persona tjerë të dyshuar. Kjo është sasia më e madhe e drogës e kapur ndonjëherë në Kosovë që nga pas lufta. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku ka qenë në Patos ku ka parë nga afër punimet për ujësjellësinë e ri të kësaj bashkie.
Gjithë bashkia Patos përfshirë edhe njësitë administrative të saj brenda korrikut 2025 do të kenë furnizim 24 orë me ujë. Zëvendës kryeministria dhe ministra e infrastrukturës Belinda Balluku inspektoi nga afër punimet për ujësjellsinë e ri të kësaj bashkie, nga i cili pritet të furnizohen rreth 40.000 banor. Nga momenti që ne arrim që të konkludojmë me gjithë këto projekte, sigurisht që gjithë zona e Patosit, pra të gjithë abonentët familjar do jenë të mbuluar. Ministra Balluku bëri të ditur se për të ulur kostët e ujësjellësit, edhe në këtë depo do të instalohen panele diellore për prodhimin e energjisë. Kjo është një zonë me rrezetim të lartë diellor, mund të fillojmë edhe të ndërtojmë edhe kapacitetet e autoprodhimit, pra për sa i përket paneleve fotovoltaike, duke qenë se këto sistemet e pumpimit vetëm peshë sjellin ndërmarrjeve të reja rajonale që ne kemi krijuar. Ministra theksoi se krahas investimeve të rëndësishme është edhe forma dhe përmirësimi i situatës financiare të shoqërive të ujësjellësave. Kryeministri izraelit Netanyahu është pritur me protesta gjatë fjalës së tij në sallën e Asamblesë Përgjithshme të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu është pritur me protesta në sallën e OKB-s në New York. Order, please. Teksa ju drejtua foltorës për të mbajtur fjalën e tij në kuadër të çeljes së sesionit të ri të Asamblesë Përgjithshme të OKB-s. Kreu i qeverisë izraelite është përballur me thirrje që kundërshtonin praninë e tij në sallë. Pavarësisht përpjekjeve të drejtuesit të seancës për të vendosur qetësinë, disa nga delegacionet e pranishme, përfshir edhe ato të Iranit e Turqisë, u larguan nga salla. Kjo nuk e pengoi Netanyahu, që në fjalimin e tij të shigjetoi të gjithë kundërshtarët e Izraelit si harku i së keqes, ndërsa konfirmoi edhe një herë se Izraeli do të luftojë deri në fitore. Iran's malignant arc. Nuk e kisha ndërmend të vi këtu këtë vit. Vendi im është në luftë. Lufton për jetën e tij. Por pasi dëgjova gënjeshtrat dhe shpifjet e bëra ndaj vendit tim, nga shumë folës në këtë podium, vendosa të vi këtu dhe të them mjaft. Ndërsa konfirmoi se Izraeli kërkon paqe në të njëjtën kohë, i theksoi se është i vendosur të luftojë kudo që përmban kërcënim për të. On the one hand, kam një mesazh për Tiranën e Teheranit. Nëse na goditni, ne do t'ju godasim. Nuk ka vend në Iran që krau i gjatë i Izraelit nuk mund të arrijë. Dhe kjo është e vërtet për të gjithë lindjen e mesme. Por ndërsa Netanyahu mbante fjalimin e tij në New York, ushtria izraelite kreu një sulm masiv në Beirut me objektiv kreun e Hezbollahut. Por burimet e Hezbollahut u thon agjencive ndërkombëtare të lajmeve se Nasrallah është gjallë i sigurt pas sulmeve në periferi të Beirutit. Si pasoj e sulmes, shumë ndërtesa përfshirë edhe selinë qëndrorët e Hezbollahut u shkatruan, ndërsa 2 persona u mbën jetën, e 76 të tjerë u plagosën. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka thot në një intervist për televizionin Klan se Shqipëria beson tek kualifikimi në botërorin e arshëm. A i ka folur gjithashtu edhe për organizimin e Europianit të 21 vjeçarëve, kandidaturë kjo e paraqitur nga Shqipëria së bashku pra me Serbinë. Paraqitjet e këngëtarës gjatë kualifikuesëve të Europianit që kulmuan me pjesëmarrje në finalet e Gjermanisë ishin konfirmimi se Silvinho dhe stafi i tij ishin të durit për të drejtuar këngëtaren. Federata e futbollit, veçanërisht presidenti Duka, besojnë se puna e tyre do të sjellë kualifikimin edhe në botror. Do luftojmë me top, gjithmonë me top futbolli, jo me top lufte, për të arritë në kampionat botëror që Shqipëria s'ka qenë asnjëherë në histori e përsëri që mbetet një objektiv i vështirë për të kthyer në rikonfirmimin e Silvinhos dhe stafit të tij në drejtim të ekipit kombëtar, padyshim që ka qenë frut i punës të tij, i punës së stafit, i përkushtimit të tij dhe i rezultatit. Në fund fundit ishte natyrshme që ne duhet vazhdonim bashkë, nuk mund të ndërpritet një marrëdhënie suksesi. Duka nuk i ka vendosur objektiva me kushte kombëtare apo stafit, ai kërkon impenjë maksimal pasi rezultatet do të vinë. The Nations League është një kompeticion shumë i vështirë. Është një kompeticion me 4 skuadra të nivelit të barabartë, ku secila nga skuadrat mund dalë e parë dhe secila nga skuadrat mund dalë e fundit. Por objektivi jonë më dorë mbetet botërori. Fatmirësisht apo fatkeqësisht tani nuk ka më dhe ndeshje miqësore ka shumë pak. Gjitha ndeshjet janë gara, janë kompeticione. Pra ti duhet përmirësohesh, duhet kolaudohesh, adaptohesh apo të rinovohesh edhe duke tentuar rezultatin. UEFA i ka besuar Shqipërisë organizimin e disa eventeve kontinentale në futboll dhe kjo ka shtuar ambicjet e federatës.
Në bashkëpunim me homologët e Serbisë, Shqipëria ka hedhur kandidaturën për finalet e Europianit të 21 vjeçarëve në 2027, një event i madh, por që kanë gjallur edhe reagime. Para benefit sportivur që ekipi jon i në 21 vjeçarëve është pjesë e finaleve të Europianit, por edhe infrastruktura sportive të Shqipërisë ndryshon, është një benefit tjetër. Bashkëpunimi i Shqipërisë me Serbinë jep një shans më shumë për ta patur këtë kampionat të Shqipërisë, sepse merret si një mesazh për te sportit. Kështu pa dyshim që ka le të themi opinione negative pse neve me Serbin. Pa dyshim janë edhe nga një herë edhe të arsyshme, nga një herë emocionale, por ne duhet mendojmë dhe të kalojmë këta. Kush më mirë se futbolli mund t'japi mesazhe paqe, solidariteti dhe bashkëpunimi. Shqipëria po kthehet në vëmendjen e UEFA, se cila të martën e kësaj jave vendosi që të organizojë në Tiranë mbledhjen e komitetit ekzekutiv vitin ardhshëm. Tu përfunduam, zonja dhe zotërinj, ju faleminderit për vëmendjen. Natë mirë.